Kam një pyetje rreth emrit Tua. A është emër në Kur'an? Pse ka ca njerëz që janë fiksuar? O i dun emrat në Kur'an, o në Kur'an, ose pse ky fiksim? Emri duhet të jetë i mirë, të ketë kuptim të mirë, është në Kur'an, është në Sunet, është ke sahabët, është ke pejgamberët. S'ka problem, e rëndësishme të jetë emri i mirë me kuptim të mirë. E rëndësishme dua është, nuk thot Zoti për emrave islamik është dhe emri dua, po është duaja, thot lutje, kështu që nuk ka problem me quajt gocën dua, nuk ka asnjë lloj problemi, fetarisht pra lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi, po mos bëhemi kështu që është në Kur'an, si puna atij që tha pse s'përmendet bora në Kur'an. I thashëm po portokalli, përmendet limoni. Pse pyeti vetëm për borën? Pse s'përmendet bora në Kur'an? Pse nuk tha ky për shembull, pse nuk përmendet limoni në Kur'an? Po për ta bërë sa më tërheqëse për delet, gjithë çuti e madhe. Edhe vin mua pastaj 89 pyetje, hoxh, pse nuk përmendet bora në Kur'an? Tu vujt ne ç'bën budallëj, ti vuj ne pasojat. Alhamdulillah. Hajr inshallah, mirë.